Partia së djathtës ekstreme, Partia e Lirisë, fitoi zgjedhjet e përgjithshme që u mbajtën të dielën në Austri për herë të parë, të paktën kështu diskutojnë rezultatet fillestare. Partia e udhëhequr nga Herbert Kickl mori 29.1% të votave, gati 3% më shumë se Partia Konservatore në pushtet, Partia Popullore Austriake, e cila thuhet se ka marrë 26.2% të votave. Megjithatë, ekstremistët kanë dështuar të marrin shumicën në parlament, çka do t'ju jepte të drejtën për të formuar vetë qeverinë e re të Austrisë. Partia Lirisë ka qenë në koalicion qeveritar më parë, por Partia Konservatore ka thënë se nuk do të pranojë të futet në një koalicion qeveritar të udhëhequr nga Kickl. Rivali kryesor i Kickl, kancelari në largim Karl Nehammer, ka thënë se është e pamundur të formosh qeveri me DK, i cili ja dhuron teoritë konspirative. Rreth 6.3 milion austriak ishin të drejtë vote në një gardë të mbizotëruar nga çështje si emigracioni dhe azili, si dhe inflacioni e lufta në Ukrainë. Kickl ka deklaruar shpesh se përqafon shembullin e kryeministrit të Hungarisë Viktor Orban. Partia që ai drejton është skeptike me Europën dhe miqësore me Rusinë. Kickl është zotuar gjithashtu të vendosë rregulla të ashpra ndaj azilkërkuesve, si dhe mbështet politikat e ndjekura nga kryeministri i Hungarisë Viktor Orban.